Rreth 22.000 maturantë kanë aplikuar për të nisur studimet në një prej 38 institucioneve të arsimit të lartë, publike apo private në vend. Prej 29 korrikut deri më 3 gusht, ata kanë mundësi të përzgjedhin në portalin U Albania 10 degët më të pëlqyera. Drejtori i Rrjetit Akademik Shqiptar Arjan Xhelaj i këshillon të bëjnë kujdes, pasi mesatarja e viteve të gjimnazit është filtri hyrës për programet e studimit në universitet. Për studimet besor mesatarja 6.5, do të thotë maturantët që kanë 9.6.5 do të shfaqen vetëm programet 2-vjeçare dhe 1-vjeçare profesionale universitare. Për të tjerë që kanë mesatarja mbi 6.5 do të dalin të gjithë programet të studimit, qofsh ato besor, studimet integruara, përveç studimet të mësuesisë që kohëgojnë mesatarën 7.5. Do të thotë që maturantët me mesatarën mbi 7.5 ju shfaqet edhe dega e mësuesisë. Ka raste të veçanta, siç është rasti i Universitetit të Mjekësisë ose ndonjë universitet tjetër, të cilët kanë për programet caktuara, jo për gjithë programet e universitetit, një mesatare akoma dhe më të lartë, që është mesatare e mjekësisë përgjithshme, që është mbi 8.5. Renditja e fituesve do të publikohet në portal në fund të kushtit, ndërsa regjistrimet në universitet do të nisin më 2 shtator. Raundi i parë do të ndahet në 7 faza 48 orëshe, të cilat duhet të monitorohen nga kandidatët për student për të përzgjedhur degën më të pëlqyer. Çdo 48 orë lista do updatohet me regjistrimet e bëra dhe vendet e lira që do hapen për maturantët, të cilët kanë qenë në pritje nga mbas regjistrimit të studentëve ekselencë, ata do të lirojnë të gjitha ato programe studimi që këta kanë qenë shpallur fituës, por duke marrë vetëm një degë, të tjera dalin të lira për pasardhësit. Maturantëve të pakënaqur me programet e arritura në fazën e parë do t'u jepet dhe një tjetër mundësi dhe një raund të dytë në mesin e muajit shtator.